Ja, pra, jemi live këtu me motrushin tim, gati për të shkuar dhe për të nënshkruar kontratën për shtëpinë tonë të re. E doja një shtëpi në Yzberisht dhe ja ku doli fati. Po qa po thumi putalache, se po në ndishtë një 15 kë. Ua, mua më kanë ndjekur edhe 30 këra edhe s'ma ka bërë syri të. O, zoti madhë. Hajde t'ikim da njëse kemi punë të nëshkruajmë atë kontratën, një ka të shpejdo modra ime, më trushi im. Ua, shëndetje, vajza, përshëndetje. Kudes, përshëndetje. Afrohemi, përshëndetje, si jeni mirë. Ta afrohemi. Të dyja nëse doni. Të dyja po te kete. Si keni dëshirën, e janë, afrohemi. Dëgjo, dëshirën e kemi për të dyja, po jemi të dyja të interesuara. Ajde, ne kam përshqipen që do t'u japim një super okazion, shpinë e ndrave. O, fajnë, o, zotë, keni ardhur në vëndin e dur, reja, një janë. O, motra, o, motrush, sa i gojës që që nga këme. E, po kanë studiuar njërzit, ka një kur jashtë janë në ngellëm. Po, shumë i gojës, mi shumë i gojës. Shumë i gojës. Ajza, më thoni pa, ku e keni syrin, Unë të këtu e kam syrin. Motra! Po ti motra ku e ke? Po shishtë saj mirë që qënka? E ka fjallën për zonën. A, për zonën. Atër mëslim shyr, qëndër, rrugë Elbasanit, blok. Jo. Yzberisht dhe vetëm Yzberisht. Atër rrim këtu. O, zoti madhë, për pëse e dhikësu arme këto mirë? Po e duhe, po më pëlqenë. Po e di pra përpëshu, po më thua. Rrim këtu, vajza, rrim këtu, kam një super ofertë. Rrim sa duash këtu, e ke problemi? Jo, të rrim për shpinë, të lutëm të marrojnë punë shpet. Kam një rast ku e lash, po. Ho, pra ho, Në Don Bosco, një plus një. Një plus një? Po, e do një vetëm, apo do rrimi me dika tjetër? Aja, këtë nuk dine ta shimë me këtë do rrimi dhe sa do rrimi, thonë drejta. Po, si e do një paka shumë, që unë të kryoj një ide, ja kam... O, djali... Po, mi zemra. Hajde këtu. Për mua, ka rëndësi që t'jeta fër stacioni autobuzit, terminali autobuzave dhe ishpar kuj autobuzave që është ta fër me Yzberishti. O, zoti madhë, po qaj fiksuar me këtë Yzberisht me... Po, nuk duhet... Ajde këtë të lutëm. Po, rini ku të doni, jo, vajta, rini ku të doni. Oke, dëgjo këtu, se ne kemi ardhur duham ato okaziona, për që ja kjo duham një 2 plus njësh, palati ri, mobilet reja, tualeti ri, pronari ri. E, të që kur mos jetë një rritë, ja japim tjetërë. E vërtetër, se ti nuk e di, po... A e di si është motra ime? A e di si ta jep qëranë motra ime? Në datë fikse, jo. Në datë fikse, ti numronë ato lekët, a, për tjep të gjitha, njim një. Po që e për qëranë u qova, se kjo më interesonë, koreksia juaj. Bravo, bravo, ti këtë thua e dëgjota, që se ne kemi dhe disa kërkesa, kemi dhe disa kushtet të tjera. Prap të tjera, kërkesa tjera prap, pa jeni të rezita një prap. Sepse motra ime, sepse të nuk e di, motra ime do studioj për kanto. Dhe njëra nga dhomat, na duhet e termoizoluar që të mos dali zhurmat jashtë. Se kjo bërtet shumë zakonisht, bërtet shumë. Po, edhe një vënd tjetër specifik, sepse unë zakonisht shikoj edhe filxan dhe duham një vënd për të mbajtu radhën. Gjithashtu, duham që të ketë në një bilardo, në një ping pong, edhe dy ashensora që një të hip, një të zbres, një të hip. Ua, më mbaj motra të lutëm se ngella. Okej, o kosa, jeni në Terezia, se në Terezia. Këto kërkesa janë ekstreme, ku ka shpime ka shumë kërkesa? Po kamo ka was ka shpime ka shpime kërkesa, i quditë shumë kërë. Po pra, dhe ne kemi edhe kërkesat tjera, ato dhomat ke një ndryqim kështë të zbeht, filmik, mësë shumëti, që të kryojt një atmosferë shumë e bukur. Ha pra ta një tolë, dhe mundësisht ka ti poshë dhe ka ti sipër, të jeti pa banushë. Jo, haroje, me këto kërkesa vajza, nga erë dhe të shkoni, nuk ka mundësi. Po jo, përse këtë fjallor... Po ku ka shpi me këto kërkesa? Me këtë fjallor që të hysh në shpin ton, ti mua duhet të më kërkosh falje, okej? Qëtëso, o zëma, qëtëso njëse... Po të qëtëso e tani... Po ta qëtëso e se ti e për e motrën për të qarë! Po kam një tjetër mundësi shumë... Po ha pra të thuaj ti, ta kam një shpi tjetër, 600 euro. 600 euro? Po, i ke mëndë ti mo? Jo, 600 euro? Shumë pak. Po, pak apo shumë, Dani? Orë shumë pak, 600 euro. Po, Dani, më vjen pak apo shumë, 600 euro është gati. Nuk ka rëndësi se sa dorim, rëndësi ka që të marim haku. Po, pra, 600... Në 700 euro kemi natën, ti thuaj gjithë muajnë 600 euro. A që kemi natën, 700. Po, të gjithë duan të aurin, një doni të angrini, se se kuptoj. Qa për thot këmë, se rëzisht e këti më? Po, është normal e këtë që do me. Si, më fale dhe njerë, po
po punoj. Për kë po punon ti? Dua t'ju gjej një shtëpi të marrë përqindjen time, gjysmën e qiranës iki shtëpi. Jam dhe unë i lumtur. Po përqindjen time jeton. Ua, po pse ti e paske për qiran, domethënë do t'i japim ne ato, nuk do na japësh ti ato lekët ne. Po çfun kam unë me ju mi goca, ju pagoni qiranin, jemi të lumtur gjithë. Çfun kam unë me ju të dyja? Ti sa do na japësh apo sa do na japësh? Po mi goca, ju paguani qiranin dhe jemi të lumtur gjithë. Duam të takojmë pronarin. Pronarin. Kërkoj me insistim. Me këto kërkesa, ju doni shtëpi publike apo doni një shtëpi për veten tuaj? Se ekzagjerua tani. Ua, seriozisht e ke ti me këtë fjalor, more. Pronarin, i ke thirrë pronarin aty, se ti zhatë bëjt të shkëly, more vesh. Jo, po me që nga kështu puna, e thrasim dhe unë jam shumë i qetë, se me ju nuk merem vesh. Po, po marë qelsat e makinës edhe ikim. Jo, qërë, ajde pak, ajde pak. Qelsat e makinës, që t'ju marë të dyra. Se pas ke makinë ti? Po, jo, vetëm që ka makinë, po. Ua, po lirë qelsat e shpis leri. Po, jo, po si e se shikojmë sot e shikojmë nesër. Jo, të marë edhe qelsat e shpis. Jo, hajde këtu, hajde. Hajde më këtu, të marë. Hajde këtu, hajde. Ka të ikë në kape. Po të marë edhe qelsat e shpis. Po të marë edhe qelsat e shpis. Po të marë edhe qelsat e shpis. Po të marë edhe qelsat e shpis.